Që 2 vjet, tha, bashkëjetojnë bashkë, janë thënë perëndim, kanë fitu burrë e gru, qetash kanë ardhë, hajde, bu, mi qutër, mi trazu qertë, kise po martohemi. Hajgare janë ka bëjnë me mileti. Qu njerëz mi qu 40 kera me e marrë nuse se s'pe di nusja shpinë. E nusja prama kone, dje prama kone, par dje kone, këtë shpinë ja din. Ti kur gjë s'din në atë shpinë. Hajgare me mileti. A dhe tozën, hajtë që ty të kena marrë nuse. E nuse për dit me to, në këtë e dim që me to kanë. Këto janë adetet xhahilijetit, vllazën. Këto s'kan të bëjnë më hiç total, në s'kan të bëjnë me adetet e islamit. N'darsëm kanë ceremoni. Kreti përësisin. Edhe kush kam ja bo gjellat, edhe sallën e zen, edhe muzikën, edhe kret, këtë në fund, a, hoxhës e kena thirë, hytë gjim me bo një qajnë me hoxhën. Në fund e thirin hoxhën. Që atëherë, në vjen ju thotë, e hoxhën, a keni bo një qajnë? Jo, jo, valla, pas kemi arru. Po që pe thirë hoxhën? E, këta sa rrugën e kanë bo këta, ku, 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 për shka hoxha me arë që tash?